Në fakt, mjekët janë të rezervuar dhe burimet tona mjekësore nga bluzat e bardha janë të rezervuara në lidhje me atë se çfarë ndodh më pasi pacienti transportohet i konfirmuar tashmë rasti konkret me COVID-19 drejt spitalit infektiv. Por gjendja në cilën ka është larguar pra nga banesa e saj 85 vjeçare ka qenë gjendje e rënduar shëndetësore me probleme të frymarrjes dhe probleme të tjera, çka ka bërë që të niset me urgjencë në fakt mbrëmjen e vonë të ditës së djeshme me urgjencë drejt spitalit infektiv, ku edhe është konfirmuar në fakt fakti se është prekur nga COVID-19. Kështu që gjendja e 85 vjeçares paraqitet ne themi kritike në këto momente që flasim, mbetet për të parë dhe për të pritur të reja të tjera nga bluzat e bardha për të parë se si do të shkojë trajtimi i saj. Të shpresojmë që gjithçka do të shkojë mirë, pavarësisht se pjesa më e madhe e ekspertëve flasin për le të themi për shpresa të pakta sa i takon moshës këtyre moshave, nëse prekën nga. Të të pyes nga informacionet që ti ke, a vuante nga ndonjë sëmundje tjetër shoqëruese, probleme me zemrën, me mushkrit, me vuante nga ndonjë sëmundje tjetër zonja? Të dhëna tona nga bashkia e Patosit, flasim për një zonjë e cila ka patur probleme të zakonshme që ka mosha e saj. Nuk ka patur probleme të theksuara me mushkrit apo probleme të tjera, përveç barnave që merrte për tensionin, nuk ka patur komplikacione të tjera apo probleme të tjera sëmundje kronike. Këto të paktën janë burime nga bashkia e Patosit, sa i takon burimeve më të konfirmuara dhe më të sakta në lidhje me këtë, duhet presim të dhënat e bluzave të bardha dhe qendrës shëndetësore të Patosit, e cila ndoshta e ka trajtuar më herët zonjën 85 vjeçare, por në këto momente që flasim kemi vetëm këtë informacion që zonja ka patur problemet e zakonshme që ka mosha e saj, probleme kryesisht me tensionin. Valmona, që në momentin e parë që u konfirmua se i biri ishte infektuar me virusin COVID-19, familjarët e ti janë vetë izoluar, janë vetë karantinuar, kanë mbështetur në shtëpinë e tyre. Ndërkohë, nga autoritetet, çfarë masash janë marrë që të paktën të gjithë familjarëve, këta familjarë të nënshtroheshin testit për të parë nëse janë pozitivë apo negativë? Pra e kanë bërë më herët familjarë, ndonjë tjetër pjesëtar familje testin për koronavirusin? Protokolli që po ndiqet në fakt si bora është i tillë që kur shfaqen simptomat nga të dyshuarit, atëherë bëhet testi. Kjo është tashmë e konfirmuar e nga gjithë eksperienca që kemi patur nga rastet që janë tashmë në fier 7, është e konfirmuar se ndiqet kjo procedurë. Pra, në momentin që të dyshuarit, edhe pse dihet që mund të jenë prekur ose dyshohen se mund të jenë prekur, në momentin që shfaqen simptomat ose simptomat e para, le të themi, atëherë bëhet testi. Kjo procedurë po ndiqet në fier. Rasti i zonjës 85 vjeçare është i tillë. Është vetë izoluar që në momentin që u mësua se djali i saj ishte i prekur dhe u dërguar në spital me COVID-19, që nga ky moment 85 vjeçaria u vetë izolua, duke u izoluar edhe nga pjesëtarët e tjerë të familjes, pra në një banesë më vete, ku kujdeseshin për të, po pa patur kontakte me të. Për arsyen e thjeshtë, si duke qenë në moshë të thyer, mendohej dhe pritej që të ishte i prekur nga virusi dhe të kishte simptoma edhe më të rënda. Testi zonjës është bërë vetëm dje. Pra, në momentin që ka shfaqur simptomat, atëherë është bërë testi. Kjo është procedura që po ndiqet nga strukturat, është procedura apo protokoll, kjo mbetet për të parë, sepse ka kërkesa të shumta në fakt dhe raste të shumta të dyshuar në fier, ku kërkohet që të bëhet testi, por nuk bëhet sa kohë që të dyshuarit apo personat të cilët e kërkojnë një gjë të tillë nuk kanë simptoma, qofshin ato dhe simptoma të zakonshme. Po, por duke qenë një rast të tillë që tashmë zonja e kishte të birin të infektuar me koronavirus dhe për siguri kanë përshtypjen që të gjithë pjesëtarëve të familjeve duhet të ishin ushtruar këtë testi. Por Valbona, të pyes, nëse ke informacione edhe për këtë, sa pjesëtar familje janë? Është zonja ka jetuar me vajzën e saj, pra nuk ka patur një numër të madh anëtarësh në familjen e saj që të vetë izoloheshin. Djali i saj, familjen e kanë në Itali, pra 61 vjeçari i cili është prekur, kishte mbërritur vetëm dhe ishte vetëm këtu në qytetin e Patosit. Kështu që numri këtu i familjarëve të 61 vjeçarit ishte i vogël, pra ishte një numër relativisht i ulët, sepse kemi zonjën e moshuar, vajzën e saj, të cilat detyrimisht u vetë karantinuan pasi morën vesh, pasi u mësua
se 61 vjeçari ishte i prekur me COVID-19. Por ajo që ndodhi me 61 vjeçarin dhe që bashkia e Patosit bëri që të merreshim masa të menjëhershme, të cilat janë duke u ndjekur edhe tani që flasim, ishte se 61 vjeçari pavarësisht rrethit të ngushtë familjar të tij dhe le të themi zinxhirit të kontakteve familjare, zinxhiri kontakteve familjare ishte i ulët, kishte një rreth të gjerë kontaktesh me persona të tjerë që nuk ishin familjarë të tij. E para sepse ishte një njeri tepër aktiv, të paktën sikurse u raportua që në fillim kur u mësua prekja e tij, se ishte i prekur nga COVID-19, nga bashkia e Patosit u raportua se kishte një njeri tepër aktiv i cili kishte kërkuar dhe kontaktuar bashkinë e Patosit, ujësjellsin e Patosit. Kishte pasur më pas edhe kishte organizuar më pas edhe ditëlindjen e nënës së tij, pra zonja 85 vjeçare e cila u prek, gjithashtu nga COVID-19, dhe kontaktet e tij ose zinxhiri i kontakteve nuk është familjar se sa shoqëror. Pra, të vetë izoluar në këto momente që flasin janë pikërisht personat që kanë kontaktuar, por që nuk janë familjar me 61 vjeçarin, ndërkohë që testet nuk janë bërë në masën më të madhe. Pritet të le të themi periudha dyjavore, të përfundoj periudha dyjavore e asaj që quhet inkubacion i virusit për të shfaqur ndoshta simptomat e para dhe për të bërë testet. Kjo është procedura që po ndiqet. Valbon, rastet e tjera që janë konstatuar në Fier kanë lidhje me 61 vjeçarin i cili kishte mbërritur nga Italia? Deri tani i vetmi person infektuar nga 61 vjeçari është nëna e tij, ajo që zonja që ne sapo kemi raportuar, por vlen të thuhet se të gjitha rastet në Fier janë raste që kanë lidhje me njëri tjetrin. Pra, rasti i 61 vjeçarit që infektoi nënën e tij. Ndërkohë në Dërmanas tre persona të njëjtës familje që u infektuan nga babai i tyre, pra gruaja dhe nga babai dhe bashkëshorti, gruaja dhe vajza u infektuan në Dërmanas, dhe ndërkohë rasti tjetër i dyshuar që pritet për të parë, që është në karantinë dhe që pritet të bëhen publike rezultatet e testit të tij, është një person në Fraku, sepse ka lidhje familjare me familjen e Dërmanasit. Pra, ajo që mund të vërejmë në këto momente është se harta e të prekurve, po pavarësisht se fillimisht ka qenë e individuale, pra ka qenë e pandikuar nga të gjitha rastet, tani harta është e prekur nga lidhjet që kanë pasur të prekurit me njëri tjetrin. Pra nga Dërmanasi në Fraku dhe nga Patosi në Patos, sepse zonja 85 vjeçare pikërisht jetonte në Patos aty ku kontaktoi edhe me djalin e saj. E qartë, për sa i përket rastit të 85 vjeçares, kanë telefonuar numrin e urgjencës kombëtare 127 ose më saktë vajza e saj ka telefonuar dhe ata kanë ardhur në shtëpi për të bërë më pas dhe transportin e zonjës për në spitalin infektiv. Si është proceduar që marim informacione dhe për gjithë që në ndjekin dhe në shohin se si procedohet në këto raste? Po, si Bora, duhet kemi parasysh faktin se ishte person i dyshuar dhe person i mbikëqyrur nga stafi mjekësor, pra 85 vjeçarja, dyshohej se do të ishte prekur nga virusi për shkak të kontaktit që ajo pati me të birin dhe për shkak të moshës së saj të thyer. Kështu që protokolli ose procedura që është ndjekur në rastin konkret ka qenë një mbikëqyrje e vazhdueshme e stafit mjekësor të Patosit, të qendrës shëndetësore të Patosit për të parë ecurinë e saj. Mbikëqyrje nëpërmjet telefonatave sigurisht, sepse nuk ka patur kontakt as me vajzën e saj, e cila banon pak më pran banesës së saj, pra janë dy banesa pran njëra tjetrës, kontaktet të cilat i kanë bërë të kuptojnë ecurinë dhe shfaqjen ose jo të simptomave, gjë që ndodhi mbrëmjen e djeshme. Pra mbrëmjen e djeshme, zonja ka patur probleme të rënda, ka shfaqur simptomat dhe komplikacione në fakt, ndërkohë që gjatë gjithë ditës së djeshme, dy ditëve të fundit, ka patur simptomat të ngjashme me gripin. Duke qenë se këto simptoma u përkeqësuan, atëherë procedura ka qenë e tillë që stafi mjekësor i qendrës spitalore, qendrës shëndetësore të bashkisë Patosit, duke marrë masat e nevojshme, ka shkuar dhe ka marrë zonjën për ta transportuar më pas në spitalin infektiv. Nuk është telefonuar këtu qendra kombëtare e urgjencave për faktin e thjesht sepse zonja ishte e dyshuar, pra ishte e dyshuar që mund të ishte infektuar nga virusi dhe dihej që në një moment ose në një tjetrin ajo do të transportohej në spital. Valbona, përpara se të të bëj një pyetje tjetër, vajza e zonjës në fjalë, 85 vjeçare, jeton e vetme me fëmijët, me cilët pjesëtar në familje?
Mbetet për të saktësuar kë informacion si Bora, sepse ajo që kemi mundur të marim deri tani, të dhënat që kemi mundur të marim deri tani, janë të dhënat që kanë të bëjnë me vetë karantinimin e tyre. Kështu që duke qenë se zonja 85 vjeçare kishte qëndruar e vetme, edhe vajza gjithashtu kishte qëndruar e vetme, mbetet për të parë nëse ka pasur ose jeton me antar të tjerë të familjes apo familjar të tjerë të afërm të familjes, mbetet për të saktësuar kjo informacion, nuk të doja që të spekulonim në këto momente për të parë ndoshta atë që mund të quhet kontakti, zinxhiri i kontakteve që mund të kenë personat. Jo, patjetër, po për dalë tek një pjesë tjetër e kësaj historie, duke qenë se edhe vajza e zonjës 85 vjeçare është vetë karantinuar, por nëse ajo jeton vetëm ose le të themi nuk ndodhet bashkëshorti në shtëpi ose i duhet të marrë ushqime për fëmijët, do thotë që zonja në fjalë do dali nga shtëpia për të marrë produkte, për t'i bler, çka e bën edhe ato të dyshuar, duke qenë se nëna e saj dhe vllai i saj janë të konfirmuar dhe për shkak për këtë arsye, nuk e kanë parë të arsyesh me autoritetet shëndetësore për t'i bërë edhe testin vajzës 85 vjeçares. Kjo është e sakt, kjo është e vërtet, si Bora, sepse unë sapo fola, sapo përmenda që gjatë kohës e izolimit 85 vjeçarja ka qenë kontaktuar në distancë vetëm nga vajza e saj. Pra vajza ka qenë e vetë karantinuar, por sigurisht ka bërë daljet e domosdoshme që i duheshin asaj për të çuar ushqim dhe gjërat e domosdoshme. Po, por duhet thënë që edhe vajza ka pasur kontakt me vllain. Kështu që nga ana e bashkisë së Patosit është saktësuar ose është konfirmuar ky informacion që të gjithë familjarët e ngushtë të 61 vjeçarit janë vetë karantinuar, por gjithashtu është bërë një punë e mirë, le të themi kërkimore në këtë rast për të gjurmuar zinxhirin e kontakteve që ka patur 61 vjeçari, por vetë izolimi i këtyre të fundit ka mbetur le të themi në kuadër të atij vetë izolimi që po bën gjithë pjesa tjetër e shoqërisë. Sa i takon personave që kanë patur kontakt të ngushtë, pra familjarëve të 61 vjeçarit, ka qenë një vetë izolim më i rrept dhe i mbikëqyrur, të paktën nga të dhënat e mia nga bashkia e Patosit. Por në lidhje me testet, sikurse thash, Sibora, në lidhje me testet kjo është një procedurë tjetër, sepse mbahen në mbikëqyrje dhe bëhet testi në momentin kur stafi mjekësor dyshon se ose është i bindur se mund të marrë përgjigjen e sigurt të testit, duke patur parasysh edhe faktin se në kohët e hershme, pra në ditët e para, virusi nuk shfaqet edhe nga testet. Të paktën ky është argumentimi dhe sqarimi që ka bërë bashkia e Patosit. E qartë, ndërkohë ti ndodhesh në Patos, Valbona, nga banorët aty ose personat që kanë biznesin e tyre të vogël, kanë dyqan ushqimor apo farmaci, ndoshta, çfarë thon ose çfarë ti ke dëgjuar rreth rrotull nga banorët? A janë ata të friksuar se nesër pas nesër zonja mund të dalë nga shtëpia për të bler nevojat bazë, për të siguruar nevojat bazë, edhe është e detyruar që t'i drejtohet dyqanit të fshatit? Kontakte kaq të drejtë për drejta nuk kemi patur, si Bora, edhe për shkak të masave që jemi duke marrë edhe ne gazetarët e terrenit, por ajo që mund të thuhet me siguri është se nga njëra anë kemi një shpërfillje, do ta thoja kështu, të situatës nga ana e qytetarëve, qofshi këta qytetarë të cilët ndodhen pranë të prekurve, pra që banojnë pranë personave që janë prekur dhe që e dinë që ata persona janë prekur me COVID-19, po sigurisht edhe nga pjesa tjetër e shoqërisë të cilëve u duket larg, pra gjithë kjo situatë duket se nuk do të mbërri pranë lagjeve apo fshatrave të tyre. Nga njëra anë është kjo situatë dhe ai paniku në lidhje me infektimin duket relativ në perceptimet që kanë qytetarët. Pra, nuk ka ndonjë perceptim të tillë se po të jenë afër banesave të personave të prekur ose dyqaneve të cilët frekuentojnë së bashku do të preken. Kjo është le të themi një shpërfillje e qytetarëve për seriozitetin e situatës, kurse nga ana tjetër kjo mungesë serioziteti bën që qytetarët, duke e trajtuar situatën në mënyrë të tillë, të dalin dhe të frekuentojnë në masë rrugët, dyqanet. Mungon vetëm pjesa e restoranteve dhe lokaleve të cilat janë mbyllur, sepse ndoshta edhe po të ishin hapur, edhe ato do të frekuentoheshin sigurisht. E qartë, Valbona, unë të falenderoj shumë për gjitha informacionet që na sollën në lidhje me këtë çështje. Sigurisht do të jemi në kontakt vazhdueshëm bashkë, duke qenë se Fieri është qyteti i dytë pas Tiranës më i prekur, më i goditur nga koronavirusi, duke quar numrin total të prekurve në shtat. Valbona, të përshëndes. Ditë mirë.